Opinionisti Big Brother Arber Hajdari, i ftuar në emision televiziv, ka folur në lidhje me dinamikat e edicionit të dytë. Ai ka treguar se me Luizin është takuar disa herë edhe në ambientet e Top Channel, ndërsa moderatorja nuk ka nguruar ta ngacmojë se për çfarë biseduan në prapasken. Me Luizin jam takuar disa herë edhe tek festa më pas. Ishte një vijim i një bisede që kemi folur dhe disa ditë më përpara. Sigurisht, edhe Luizi, si banorët e tjerë, ka kuptuar që brenda këtij programi nuk ka asgjë personale. Thjesht për veprime të ndryshme kemi ndarë mendime të ndryshme. Kjo është e bukur e atij programi dhe Luizi e kuptoi. Kjo ishte ajo çfarë ne folëm në prapaskena.